Mirëmbrëma për ma të gjithëve, mirëserdhët në edicionin qendror të lajmeve këtu në ABC News, unë jam Juli Krisafi. Gjermania e ka vënë pengesë madhore vetos greke ndaj Shqipërisë për integrimin në pretekstin e çështjes Beleri. Kancelari Olaf Scholz ta para samitit të Bashkimit Evropian dhe Ballkanit Perëndimor që po mbahet në Bruksel se Shqipëria duhet vlerësuar nga niveli i realizimit të reformave dhe jo nga problemet dypalshe. Sytë e qeverisë shqiptare janë në Bruksel, atje ku kryeministri Rama po pret vendimin e Këshillit Evropian për hapjen apo jo të kapitujve të parë negociues për antarësimin në Union. Pavarësisht notave pozitive të dhëna nga Komisioni Evropian për progresin që ka bërë vendi ynë, vet Unioni po vihet në pikpyetje nga aplikimi i së drejtës së vetos nga shtetet antare. Në rastin ton, Greqia ka kërcënuar se nuk do t'i jap sot dakordsinë duke e kushtëzuar Shqipërinë me çështjen Beleri. Edi Rama e ka bërë të qartë se nuk do të ndikoj tek drejtësia për betimin e ti. Ndërsa edhe Gjermania, Spanja e vetë Komisioni Evropian i kanë kërkuar hapur dhe qartë Greqisë të mos e penalizoj Shqipërin për një çështje dypalshe që nuk ka të bëjë me Unionin. Prej 20 vjetësh, vende si Shqipëria, Bosnjë-Hercegovina, Kosova, Maqedonia e Veriut, Malizi dhe Serbia janë në pritje për të bërë pjesë e Bashkimit Evropian. Ka ardhur koha që të gjithë të shohim panoramën e përgjithshme, si kandidatët ashtu edhe vendet anëtare të BE-s. Nuk ka pse çdo vendim, si çelja apo mbyllje e kapitujve të negociatave, të varet nga çdo vend anëtar. Nëse vende si për shembull Shqipëria kanë bërë reforma të rëndësishme, kjo duhet vlerësohet, përndryshe rrezikohet të dëmtohet i gjithë procesi i antarësimit dhe këtë nuk duhet ta lejojmë. Shqipëria ka përmbushur të gjithë detyrat e shtëpisë, sigurisht ne kemi marrë edhe detyrat e reja të cilat duhet shojmë përpara, jemi të gatshëm për hapjen e negociatave, kështu janë shprehur edhe zyrtarët të lartë Bashkimit Evropian dhe përfaqësues të shteteve anëtare të Bashkimit Evropian ndaj delegacioni jon do të kthehet, siç e tha edhe kryeministri krenar sot në Shqipëri, cila do që tjetë vendimi që do të marë Greqia në këtë rast. Vendimi do të mësohet në mbrëmje, dërsa Bashkimi Evropian ka shtuar vëmendjen në rajonin e Ballkanit Perëndimor, pas luftës në Ukrainë, në Gaza, apo edhe pas rindezjes e konfliktit Serbi-Kosovë në pranverë të këtij viti. Edhe pse nuk ka një datë për antarësime të reja në Bashkimin Evropian, një pako e madhe 6 miliard euro do të investohet në rajonin tonë. Ekspertë të marrëdhënieve ndërkombëtare thonë se sot në Bruksel duhet i hapet rruga hapeve të tjerë të Shqipërisë për integrimin, një problem dypalësh me Greqinë sipas tyre nuk duhet të pengojë çështjen më të madhe të Unionit. Ekspertët e çështjeve ndërkombëtare nuk e shohin si pengesë në antarësim qëndrimin e Greqisë ndaj Shqipërisë për çështjen Beleri. Në një intervistë për ABC News, eksperti Ledion Krisafi tha se ka një direktivë nga Eurokomisioneri Varheli që çështjet dypalshe nuk duhet të jenë pjesë e procesit të integrimit. Ky është qëndrimi sigurisht i Bashkimit Evropian, ai ka një direktivë të Komisionerit Varheli para disa kohësh që çështjet dypalshe nuk duhet të jenë më pjesë të marrëdhënieve të vendeve të caktuara me Bashkimin Evropian ose pjesë të procesit të integrimit të Bashkimit Evropian, por fakti është që këto ndodhin. Qoftë me në Shqipëria me Greqinë, qoftë Maqedonia e Veriut me Bullgarinë. Për ekspertin Andi Hoxha, e samiti që po mbahet sot në Bruksel, pritet të ketë një impakt pozitiv për vendin tonë. Ai u shpreh se në këtë samit do të merren vendime të rëndësishme. Unë shikoj që fryma do jetë goxha pozitive dhe është më shumë me rëndësi në këtë moment aktualisht, sepse neve vitin tjetër do shkojmë në zgjedhje në Bashkimin Evropian dhe mund të kemi një parlament që duket shumë ndryshe nga ky që kemi aktualisht dhe nuk mund të ta parashikojmë dot. Kështu që mendoj se sot do merrem vendime shumë të rëndësishme që do kenë impakt për 5 vitet e ardhshme dhe shikoj që do jemi pozitive sepse ka një trysni të jashtëzakonshme politike për t'i vënë në shina integrimin e Ballkanit Perëndimor. Me nota optimiste për samitin BE Ballkani Perëndimor, foli edhe eksperti Gledis Gjipali, i cili u shpreh në ABC News se Shqipëria e meriton ecjen me hapa të shpejtë drejt antarësimit në BE. Ka një qasje tërësisht pozitive për Shqipërinë, ka një vlerësim të bërë për të, gjë që është jashtëzakonisht e mirë për vendin, për imazhin, po për reformat që po zbatohen, dhe për rritjen e mbështetjes dhe presionit në një farë mënyrë të vendeve kryesore anëtare ndaj Greqisë në këtë rast për të hequr bllokimin, sepse Shqipëria vërtet e meriton që të hedhë hapin e radhës me reformat që kanë bërë.
Përfaqësuesi i Bashkimit Evropian për politikën e jashtme Jose Borrell tha para samitit të Brukselit se dialogu Kosovë-Serbi po ecën ngadalë, ai u bëri thirrje të dy vendeve të ecin më shpejt në zbatimin e marrëveshjeve. Nga samiti i përbashkët mes Bashkimit Evropian dhe Ballkanit Perëndimor, përfaqësuesi i lartë për politikën e jashtme në Union, Jose Borrell, deklaroi se Serbia dhe Kosova po ecin me hapa të ngadalt në normalizimin e marrëdhënieve dhe zbatimin e marrëveshjeve të arritura deri më tani. Ka një dialog Kosovë-Serbi për të cilin kemi investuar shumë energji. Ditët e fundit ka pasur lajme të mira, të dyja palët po lëvizin, megjithatë këto janë lëvizje të ngadalshme. Ne po nxisim Kosovën dhe Serbinë sepse duam që të ecim edhe me integrimin e këtyre dy vendeve. Ne si Bruksel duhet mbajmë premtimet tona dhe të përmbushim obligimet tona. Sa i përket marrëdhënieve të tensionuara mes Kosovës dhe Serbisë dhe të ardhmes europiane të Beogradit, Këshilli Evropian kërkoi të martën që Jose Borrell dhe Komisioni Evropian të vendosin në kapitullin e 35 për antarësim të Serbisë edhe detyrimin për të zbatuar marrëveshjen e Ohrit, atë të Brukselit dhe anekset e tyre për normalizim të marrëdhënieve me Kosovën. Miratimi i pritshëm të enteni protokollit Shqipëri-Itali për emigrantët afrikan shtyhet derisa gjykata kushtetuese të shqyrtoj çështjen me themel. Me një vendim të pjesëshëm, gjykata kushtetuese ka vendosur sot pezullimin deri në marrjen e një vendimi përfundimtar për ankimin e bërë nga dy partitë demokratike. Në kohë limit vetëm pak orë përpara seancës parlamentare, gjykata kushtetuese vendosi të pezulloj marrëveshjen me Italinë për emigrantët. Kjo gjykat vendimet e së cilës nuk diskutohen, por vetëm zbatohen, ka vendosur që të shqyrtoj këtë marrëveshje në themel për të dalë në një përfundim, nësa jo bie apo jo në kundërshtim me kushtetutën. Vendimin e komunikoi vetë kryetaria e gjykatës, Holta Zaçaj. Mbledhja e gjyqtarëve, mbledhur sot në datë 13 dhjetor 2023, vlerësoi se kërkesa plotëson kriteret paraprake të pranueshmërisë dhe vendosi kalimin e çështjes për shqyrtim në seancë plenare mbi bazë dokumentesh. Ky vendim ndikon drejt për drejt tek parlamenti, që pas pak orësh do të mblidhet në seancë, ku mes të tjerësh ka parashikuar në rend të ditës dhe miratimin e marrëveshjes. Shqyrtimi në seancë i çështjes pezullon automatikisht procedurat e ratifikimit në kuvend të protokollit bashkëpunimit deri në vendimin përfundimtar të gjykatës kushtetuese. Përveç këtij njoftimi publik, gjykata kushtetuese do ja dërgoj këtë vendim edhe shkresërisht kuvendit, të enjtin që në mëngjes për t'i vënë në dieni në mënyrë që të mos vazhdojnë procedurat në seancë parlamentare që nis në orën 10. Seanca për shqyrtimin në themel në gjykatën kushtetuese është vendosur të mbahet më 18 janar. Ishte Partia Demokratike si ajo zyrtare Lulzim Bashës dhe dy grupimet e tjera, Berisha e Bardhi, që e quan marrëveshje në kushtetuese më datë 6 dhjetor. Opozita thotë se marrëveshja me Italinë bie ndesh me kushtetutën, shkel konventat e të drejtave të njerëzit dhe i mungon transparenca. Qeveria ka patur tjetër qëndrim se marrëveshja nuk është antikushtetuese pasi janë plotësuar të gjitha filtrat dhe fazat e saj. Për të dyja këto qëndrime do të jetë gjykata kushtetuese që do t'u japë përgjigje pas muajit janar. Dy efektiv policien e Rinas janë arrestuar si të dyshuar për korrupsion, për dy kontrollorët në komisariatin e Rinasit kishte një denoncim nga një qytetare se ata shfrytëzonin detyrën për përfitime personale, ata u vunë në pranga me urdhër të agjencisë së mbikëqyrjes policore. Agjencia e mbikëqyrjes policore ka arrestuar në flagrancë dy punonjës të policisë në komisariatin e Rinasit, të dyshuar për veprën penale korrupsion pasiv i personave që ushtrojnë funksione publike, kryer në bashkëpunim. ABC News mëson se në pranga kanë rënë Ardit Doçi 31 vjeç dhe 24 vjeçari Endri Bermaj, të dy me detyrë kontrollor në komisariatin e Rinasit. Agjencia e mbikëqyrjes policore ka marrë informacion nga një qytetare e cila kishte denoncuar dy efektivët se i kishin marrë para. Nga hetimet bazuar në prova, ka rezultuar se punonjësit e policisë, duke shfrytëzuar funksionin, kanë kërkuar dhe përfituar vlera monetare nga një qytetare që dilte nga Shqipëria. Fillimisht, efektivët nuk e kanë lejuar duke i thënë se i ka përfunduar afati i lejuar për udhëtim jashtë vendit, ndërsa më pas për ta ndihmuar, ata i kanë kërkuar para dhe kanë marrë prej qytetares 100 euro. Përveç arrestimit të dy efektivëve, AMP ka nisur edhe një hetim për punonjës të tjerë të përfshirë në këtë ngjarje. Në dy javët e fundit, Agjencia e Mbikëqyrjes Policore ka kryer 14 hetime për raste denoncimesh ndaj efektive të policisë. Ministri i Brendshëm Tauland Balla
reagoi pas arrestimit të dy efektiveve të rinësit, duke thënë se procesi vetë pastrimit në radhët e policisë do të jetë sistematik. Ballashton se do të forcohet edhe më tej bashkëpunimi mes agjencive lizbatuese për të pastruar policinë e shtetit. Spaku kërkon konfiskimin e të gjitha pasurive të Redian Rajës i dënuar me burgim të përjetshëm për atentatin da ish prokurorit Arjan Ndoja. Mes pasurive që kërkon të konfiskohen është edhe Audi luksoz i Kejvina Kthjellës. Prokuroria e posaçme thotë se ai është bler me të ardhurat të paligjshme nga Redian Raja. Prokuroria posaçme ka kërkuar gjykatës konfiskimin e disa pasurive në emër të Redian Rajës, i dënuar me burgim të përjetshëm për atentatin ndaj Arjan Ndojës. Pas hetimit pasuror, SPAK ka evidentuar 10 pasuri në emër të Rajës dhe familjarëve të tij, që dyshohet se janë krijuar nga aktiviteti kriminal. Hetuesit i kërkuan gjykatës konfiskimin e disa apartamenteve dhe njësive tregtare, përfshi dhe 2 automjete luksoze, një prej të cilëve rezulton në pronësi të Kejvina Kthjellës, vajzës e njohur të showbizit. Prokuroria ka dyshime se automjeti tip Audi A8 që përdore nga Kthjella është blerë me paratë e Rajës. Ky i fundit është dënuar me burgim të përjetshëm për atentatin që ndodhi në nëntor të 2019, pra mbi kalimit të Shkozetit, ku mbetën të plagosur prokurori Arjan Ndoja, si dhe miku i tij Aleksander Laho, ndërsa humbi jetën shoferi Andi Maloku. Ndërkohë Ariol Halile, që akuzohet si bashkëpunëtor i Rajës, është dënuar me 35 vite burg. Redian Raja u arrestua në Shkodër në pikën e kalimit kufitar të Hanit të Otit, në tentativë për t'u larguar drejt malit të zi, pasi u zbulua nga gjurmët e gishtrinve në mjetin e gjetur nga policia më njëherë pas atentatit. Për këtë ngjarje, prokuroria posaçme ka vënë në pranga edhe 5 persona të tjerë, si të përfshirë në atentatin e 2019, mes të cilëve edhe Plaurën Dervishi, që është arrestuar në Dubai dhe pritet ekstradimi i tij drejt vendit tonë. Në 31 dhjetor, dalin nga qarkullimi 6 kart moneda të prerjeve 100, 200, 500 dhe 1000 lek, emetimi viteve 91 deri në vitin 1996. Vitin e ardhshëm ato nuk do të mund të përdoren më, ndaj kushdo që i disponon mund t'i këmbej brenda dhjetorit në bankat e nivelit të dytë me kart moneda të vlefshme. Të gjitha ata qytetarë që kanë prerje të kartmonedave të vjetra, kryesisht të periudhës 92 deri në 96, me vlerë 100 lek, 200 lek, 500 lek dhe 1000 lek, kanë afan deri në 31 dhjetor për t'i këmbyer ato me prerje të reja. Virion Lallollari, drejtori i emisionit në Bankën e Shqipërisë, tregon se 31 dhjetori është afati fundit për t'i grumbulluar kartmonedat pa kurs ligjor. Pas kësaj date ato humbasin vlerën. Kursi ligjor i citave ka vite që ka përfunduar, ka mbi 15 vjet që ka përfunduar, dhe afati grumbullimit përfundon në 31/12/2023. Atëherë unë po ju them që këto kartmoneda i përkasin serisë vitit 92 dhe janë kartmoneda letër, kartmoneda 100 lek, portreti i lustajt kombëtar dhe portreti i Fanolit, gjithashtu është kartmoneda 200 lek letër me portretin e Ismail Qemalit, është kartmoneda 500 lek me portretin e një vajze me lule dielli dhe pra 500 lekshi me portretin e Nain Frashit. Gjithashtu është dhe kartmoneda 1000 lek me portretin e heroit ton kombëtar Gjergj Kasjoti Skënderbeu. Të gjitha këto kartmoneda i përkasin emetimeve nga viti 1992 deri në vitin 1996. Për t'i këmbyer ato me prerje të reja me të njëjtën vlerë, qytetarët duhet të drejtohen pranë bankave. Ka qytetar që kanë kartmoneda të kësaj kategorie, për cilat ka përfunduar procesi, ka përfunduar kursi ligjor dhe procesi grumbullimit është deri në 31/12/2023, duhet të dërgojnë ato pranë bankave tregtare, pranë degëve të bankave tregtare, në çdo degë të bankës tregtare që ata kanë më të afërt. Ne njëkohësisht kemi udhëzuar përsëri, megjithatë ato e dinë bankat tregtare, që të këmbejnë këto kartmoneda me kundrejt vlerës nominale. Banka e Shqipërisë nuk ka në plan që të hedhë në qarkullim prerje të reja të kartmonedave, ndërsa ato që janë në qarkullim konsiderohen të sigurta. Sa i përket elementeve të sigurisë, unë do t'ju them që seria e re e kartmonedave sapo është prodhuar dhe ka element sigurie tepër bashkohor, ashtu si kundërkan dhe kartmonedat e shumë vendeve të përparuara sot në Evropë dhe në botë, kështu që për momentin ne nuk kemi planifikuar të shtojmë në një element tjetër sigurie, sepse nuk kemi asnjë indikator për të shtuar në një element sigurie, sepse kartmoneda jonë realisht ka nivelin më të ullët në Evropë të kartmoneda të falsifikuar për 1 milion copë në qarkullim.
Qasja shqiptarëve në internet po rritet çdo vit. Aktualisht 83% e tyre përdorin internetin, sipas shifrave të publikuara nga Instati. Në këtë kategori përfshihen jo vetëm moshat e reja, por edhe mbi 70 vjeç. Mund të jesh në kafe me miqt, por ndër veprimin e keme telefonin. Je duke ecur në rrugë, sërish mendjen tek telefoni. Me situata të tilla përballesh shpesh në kryeqytet. Rreth 83% e moshës nga 16 në 74 vjeç në Shqipëri, sipas anketës së fundit të Institutit të Statistikave, përdorin internetin. Më shumë se 96% e tyre disa herë gjatë ditës. Për qef, një orë, për kërkimet që më duhen për shkollën, pastaj varet nga detyrat e shkollës. Kryesojnë thirrjet përmes Skype, Viber dhe WhatsApp. Pavarësisht se nuk e njeh mirë teknologjinë, kjo zonë tregon se i përdor për të komunikuar me fëmijët jashtë vendit, ashtu si shumë moshatar të saj. Vetëm më merr ai çade. Me WhatsApp? Me të telefonat e vdekur, kështu si video, si kështu se s'di do të asum se jam çik plak. Plas me fëmijët. Për të folur me kalamajt me WhatsApp. Me bisedu për fëmijë që e kam jashtë shtetit. Të moshuarit nga 65 në 74 vjeç, të cilët kanë deklaruar se nuk e kanë përdorur asnjëherë internetin, janë zvogluar me 4.6%, duke shkuar në nivelin e 32.3%, ndërsa tek të rinjtë moshës 16 deri në 24 vjeç, përdorimi është 99%. Për komunikim, shikoja këngët bukra në përcjen, gjithë këngët, kohës tonë, italiane, greke. Ma shumë puna, se sa praktin. Facebook, si janë është nuk keni, nuk i përdorim. Kam Facebook. Po, po pak e përdorim. WhatsAppin për shumë ma shumë. Kontaktet elektronike përmes internetit me autoritetet publike, marrja e shërbimeve apo qasja ndaj dokumentave zyrtare online, sipas Institutit të Statistikave, këtë vit ka shënuar rritje. Ndjeshëm është rritur dhe aksesi në të dhënat shëndetësore, transaksionet bankare dhe mesazhet e shkruara. Të gjitha i ka marrë. Për shembull, kërkesën për në vërtetimin e pensionit. Ndërkohë, 12 muajt e fundit, rreth 38.5% e moshës nga 16 deri në 74 vjeç në vendin ton kanë bler produkte online, rreth 3.8% më shumë se vitin e shkuar. Një pjesë e shqiptarëve festën e Krishtlindjes dhe natën e ndrimit të viteve do t'i kalojnë në qytetet e tjera apo edhe në destinacione jashtë vendit, ndërsa shumë të tjerë zgjedhin të festojnë me të afërmit në shtëpitë e tyre. Ku dhe si do ta festojmë këtë fest? Gerta Vasku ka përgatitur një material në vazhdim. Festat e fundvitit janë më të dashurat për shqiptarët që sjellin gëzim dhe harmoni. Sipas traditës, Krishtlindja dhe nata e ndërimit të viteve bën bashkë të gjithë familjen. Megjithatë, vitet e fundit, qytetarët shqiptar gjithnjë më shumë po zgjidhin të udhëtojnë për festa, brenda ose jashtë vendit. Ku do të kalosh festat e fundvitit? Në Korçë. Keni bërë rezervim? Po. Bashkë me familjen? Po, me burrin dhe me djalin. Pranë familjes nuk ka më bukur, familja është e shenjtë. Shtëpi. Keni fëmijë jashtë, do të vinë për fundit? Po i kam, po do vinë, do vinë. Vinë ato na gjallërinë qikë. Në Itali. Çdo vit i bëj atje, kam 33 vjet që jam atje. Tu në Shqipëri. Familja apo në festë? Me familjen, me familjen. Doja shumë lëvizje, po që se si këtu me familjen dhe shumë herë më mirë. Të vit me ndoja përkushtoj familje, zhitë kohen. Në Tiranë, pa tjetër. Gjithmonë në familje e kalon? Kryesisht, vetëm kur kemi ne eveniment kështu të përbashkët që mund të shkojmë diku tjetër. Edhe këtë vit, destinacioni preferuar për të kaluar natën e ndërimit të viteve mbetet Korça. Operatorët turistik thonë se strukturat akomoduese në Korçë janë thuajse të rezervuara, dhe është e vështirë për të gjetur vende të lira. Ka kërkesa, domethënë, në rritje, duke pas parasysh edhe faktin që ne shqiptarët kemi si traditë të mërëmjen nga lapra, mërëmjen festive, me muzikë live. Ka hotele, për shembull, që janë të rezervuar dhe 100%. Ka hotele që janë të rezervuar 60-70%, ka hotele që janë të rezervuar 80-90%. Veç Korçës, të kërkuara janë dhe zonat të tjera malore si Thethi, Valbona dhe Puka. Rezervimi për të kaluar festat e fundvitit ka gjithashtu edhe në zonat bregdetare, të preferuara kryesisht nga shqiptarët e Kosovës. Është rasti i Golemit dhe që një pjesë e madhe e tyre, pra ato që ofrojnë kushtet më të mira, janë pothuajse për natyrë. Dhe janë për këta janë kryesisht, domethënë numri më i madh nëpër këtë strukturë
që kanë bërë rezervime, janë nga jashtë kufive të Shqipërisë, pra janë nga Kosova kryesisht, por ka edhe nga Bullgaria. Destinatorët më të kërkuara për qytetarët shqiptarë që zgjedhin të kalojnë jashtë kufive festat janë vendet e rajonit dhe deri në Dubai dhe Maldive. Malezi, Kroacia, Kosova, Maqedonia, por edhe Greqia Veriore. Këtë vit ka një mori shumë të madhe, një gamë të gjerë në opsionesh me fluturime avion, që përfshin të gjithë Evropën, që janë gjitha qytetet kryesore të Evropës. Edhe pak më tutje kemi Dubai, edhe për te Dubai kemi dhe zonat e largëta, që janë pjesa e Azisë, që janë Maldivet. Sipas operatorëve turistik, këtë fund vit pritet që të jetë i lartë edhe numri turistëve të huaj, që e kalojnë Krishtlindje në Shqipëri. Në rritjen e këtij fluksi kanë ndikuar dhe linjat ajrore low cost që kanë nisur të operojnë në vendin tonë. Në Korçë dhe në fshatrat përreth saj, hotelet dhe bujtinat janë të gjitha të rezervuara. Operatorët turistik thonë se për festat e fundvitit nuk ka mbetur asnjë dhomë bosh. Për të shmangur trafikun drejt Jugrindjes, policia ka shtuar masat ndërkohë. Korça ka marrë nurin e festave. Për Krishtlindjen dhe vitin e ri, qyteti që është zbukuruar në çdo rrugicë do të presë vizitor të shumtë. Operatorët turistik thonë se bujtinat dhe hotelet janë të gjitha të rezervuara, edhe në fshatrat përreth qytetit dhomë bosh mund të gjesh vetëm nëse je me fat. Nuk besoj më që kanë ndonjë vend të lirë deri më tani. Në lidhje si me festat në Krishtlindjes, ashtu edhe me vitin e ri në Korçë. Madje jo vetëm hotelet, por dhe struktura e tjera akomoduese si banesa apo shtëpi që lëshohen me qera ditore janë krejtësisht rezervuara, 100% rezervuara. Juglindja në dimër preferohet më shumë nga shqiptarët, të cilët e zgjedhin për qetësinë dhe sigurisht natyrën. Beçfar për turistë vendas që e vlerësojnë së tepër mi Korçën, natyrën e saj dhe sa më tepër vlerësojnë mikpritjen Korçën. Për të shmangur trafikun drejt Korçës, që kryesisht rëndohet në Elbasan, policia ka shtuar masat për ditët e festave. Disa rrugë janë kthyer me dy sensë lëvizjeje, ndërsa do të ketë monitorime në çdo aks. Të gjithë efektivit janë në gatishmëri 100% dhe janë të shtrirë në gjitha akset rrugore Elbasan Rrogozhin dhe Elbasan Qafthan. Njëkohësisht, shërbimet shtuara policia rrugore ka dhe në për menaxhimin e trafikut dhe në qendrat urbane, siç është qendra e Elbasanit, për shkak edhe të ndryshimit të sinjalistikëve dhe të rrugëve që janë bërë me dy sense nga ana e bashkisë. Masat e ndërmarra nga drejtoria vendore e policisë së Elbasan do të jenë në fuqi deri në fund të muajit dhjetor. Dhe mbyllim këtu këtë edicion informativ, por gjithë zhvillimet e fundit të gjeni si gjithmonë në faqen tonë të internetit abcnews.al. Gjithashtu juftojt në ndihni dhe në radio ABC 105 FM. Bashkëmirupafshim.